Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka komentuar deklaratën e kreut të PD-s në Greqi, Andreas Loverdos, i cili pasi takoi Fredi Beleri në Burg, u shpreh se Shqipëria s'ka më shanse për në BE. Ministri Balla u shpreh se është keqardhje e madhe që politizohet një proces gjyqësor dhe se nuk komentohen vendimet e gjykatës. Keqardhje e madhe politizimi deri në këtë nivel i një procesi gjyqësor. Dhe ju e dini fare mirë që ne nuk i komentojmë asnjëherë vendimet e gjykatës. Dhe po ashtu duhet të them që nuk e kemi bërë këtë as për raste të kolegëve të mi, të grupit parlamentar, të përfaqësues Partisë Socialiste, sepse ajo që duhet të kemi të gjithë në vëmendje sot është që drejtësia e re ka nevojë për mbështetje dhe këtë mbështetje duhet t'ja ofrojmë. Balla ka injoruar deklaratat e kreut të Partisë së Lirisë Ilir Meta, përsa i përket procesit të antarësimeve të reja në Partinë Socialiste, që i ka konsideruar se 1 milion peme të pyllut orbital në Tiranë, ku ka thënë se përgjigjen do ta marrë në rezultatet e zgjedhjeve të vitit 2025. Kam kohë që nuk i dëgjoj fare komentet e personin fjalë, dhe që dua t'ju garantoj dhe t'ju informoj gjithashtu se e vërteta është që procesi i rienergjizimit të Partisë Socialiste është një proces që ne e zhvillojmë në mënyrë sistematike. Kjo është kohë e duhur për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme parlamentare në cilat edhe këtij personit në fjalë që ju përmendni do t'i japim përgjigjen siç ja kemi dhënë gjithmonë.